A i mund të jep një vlerësim cili është niveli i mekanizmave që vlerësojnë për esperançme? Menoj që adresimi i përgjegjësive dhe detyrave të institucionet tona përcaktohet me ligj. Edhe këto janë shumë precize. Ne po flasim, faleminderit tashmë shumë edhe për aspektin e besueshmërisë tyre. Por një segment që e trajtu tash, e që menoj që është roli një faktori të tretë, është shumë i rëndësishëm. Ne nuk mund të themi tash që media duhet të bëjnë kështu ose ashtu. Mos harrojmë që kjo është një prej rasteve që do të mbeten, jo të rëndësishme veç këtu, po edhe në region, edhe janë të rëndësishme për opinionin. Është legjitim se cili gazetar ose medium të bëjë një lajm që tjetë më i klikuar, më i shikuar që tjetë lajm. Edhe ne nuk mund të ndërhyjmë aty. Por jo të gjitha lajmet mund t'jenë në favor të mbrojtjes së të akuzuarve. Sikur që ka plot individ, asociacione, qovë nga politika ose shoqëria civile, që do të dëshironin të shprehnin paknacinë e tyre me këtë proces, protestën e tyre, aktivitetin e tyre në një mënyrë ose një tjetër, po jo të gjitha këto aktivitete do të ishin në shërbim të mbrojtjes së mirë të tyre. Prandaj, është me rëndësi dora e dikujt. Pse të mos bëj një panel nga shteti ynë, i cili do të facilitonte, do të ndihmonte, si do që ta quajmë, qoftë në mbrojtje të vlerave të luftës, ai nuk do të ndërhynte në drejtësi, se s'mund ndërhyj, edhe po të doj. Po, do të kishte aktivitetet të pareshtura, të herpasershme, me mediat, me shoqërinë civile, me mbrojtjen e të akuzuarve, e tjerë ku si shoqëri, si shtetë, do të japnim një kontribut në të mirë të këti procesi. Madje, madje, nëse shteti ju nuk do të kishte kapacitetet të bollëshme me bo, nuk është turp me kërku edhe prej Shqipërisë. Hajde të bëjmë bashkarisht diçka në mbrojtje, pa e cenu asë njëherë këtë proces ose mbrojtjen. Qëfar po bënë, dejtash? Nëse mund të krenohet shteti ju me mbulimin e shpenzimeve për ta, po është një vendim që është bo ma herët. E ka bo parlamenti i Kosovës. As pak. Mos vizita që është nevojshme me bo spektakle me rastin e tilë. Do të vizituon familjarët këtu nëse ka nevoj, po mbrojtësit e tyre. Të gjitha informatat rreth rastit tyre i kete mbrojtjat e ekipet e tyre të mbrojtjes këtu. Nuk duhet spektakle. Institucionet tash duhet të fokusojnë fuqin e tyre jashtë agendave politike. Jashtë të gjitha agendave politike në mbrojtjet e tyre. Gjdo rast ilshimit në këtë proces, mendoj që do tjetë i pa falshëm dhe tjetë dhe të cenoj rënd autoritetin tonë si shtetë, madje dhe si kombë. Kur po them si kombë, bie një përgjegjësie dhe me institucionet e shtetit shqiptar, i cili dhe i tash ka shfaqë si shoqëri dhe si shtetë interesim, po ashtu edhe shqetësim me këtë rast. Në rastin e tribunalit të Azam, ka pas mekanizma edhe medial, ku me fondën ndërkombëtare, po edhe atëherë edhe të shtetit do të thotë, kanë kriju mekanizma mbikëqyrës të gjykatës, me ekspertë të pavarur, të cilët, si me thoni, kanë djekë seancat edhe kanë kriju raporte nga ato seancat.